aceea. Të ndëruar antar të komitetit, të ndëruara media. Ministri... Ministri ka qënë për për dushë. Realisht sot e mbajmë takimin e parë të Komitetit për revidimin e listës esenciale të Barna. Takimin e rëndësie të veçantë për institucionet shëndetësore të vendit e me theks të veçantë për pacientët tonë, sepse si që deni revidimi listës esenciale nuk është bërë që nga viti 2012, pra ka kalu një kohë gjatë që nuk o bëni revidimi listës. Gjërsa rekomandimet e organizatës botërore shëndetësisë janë që këto revidime të bëjnë të paktën një dhe në dy vite, pra të mos kaluat kohë më e madhe. Janë hartuar paraprakisht terbat e referencës për antarët e komitetit teknik profesional, është hartuar dokumenti teknik i cili sqaron tër proces në aplikimit, ku parashiet që për se cilin produkt, për cilin bëhet aplikacionit, të bëhet një analizë detajuar e cila përfshin rëndësim për shëndetin publik, numërin e pacientve dhe numërin e pacientve të ri brenda një viti, alternativa terapeutike, koston totale për gjithë pacientët, koston alternative terapeutike, krahasimin farmako-ekonomik e të tjerë. Pjesë shumë e rëndësishme këtij procesi është edhe përfshirja me ftesën tonë të Agjencisë kundër korrupsionit, e cila ka shprehur gatishmërinë të kontribuojë dhe monitorojë gjatë tërë kohës së cilin hap, duke filluar nga hartimi i përbashkët i vendime për themelimin e këtij komiteti, përgjegjësinë e antarëve, përfshi edhe në shkrimin e deklaratës kundër konfliktit të interesit. Ky është një proces sa i rëndësishëm, aq edhe delikat. Ka arsye pse nuk është bërë kjo listë revidimit që nga viti 2012, pra nuk ka pas një vullnet duke ditë që një proces mund të jetë shumë i komplikuar. Mirpo është detyrimi joni si institucione që ta revidojmë, sepse në mungesë të revidimit ne jemi duke lënë pacientët pa barna të cilat kanë nevojë që t'i kenë. Prandaj ftoj secilin nga ju që mundoni që të punoni me përgjegjësi të madhe. Keni një përgjegjësi tepër të madhe që po në anën tjetër jam shumë i bindur profesionalizmin e ju dhe jam shumë i bindur që do të arrim të aplikojmë këtë kërkesë të pacientëve tonë edhe të institucioneve shëndetësore, e cila nuk ka ndodhur për vite me radhë, dhe që viti 2019 na gjej në një situatë krejtësisht tjetër. Është mirë që ketë sa më shumë transparencë, mos e shihni si frikë ta deklarojni konfliktin e mundshëm të interesit. Mundohet se s'keni konflikt interesi, mos e japni mundësi të tjerëve tani me komunikum. Ky ka konflikt, ky ka punu në këtë biznes, ky s'ka punu. Pra të arsye, agjensia së bashku me Ministrinë e Shëndetësisë do t'ju ndihmoj, qoftë na ke mundësi dhe ju dhëmë zgjidhje kur me të vërtet keni konflikt interesi, por e deklarani. Në rast se gjatë këtij procesi hasën që disa antarë të komisionit ose individ nuk e kanë deklaru, na si që dini kemi shënime të mjaftueshme, kemi bazën e dhënave për çështjet konflikt interesi, për shumë zyrtarë, zyrtarë klart kemi informacione në bazë deklaratat pasurisë, por edhe zyrtarë të tjerë tash, si që dini me ligjin e ri mbi konflikt interesit, edhe zyrtarë të tjerë që nuk janë zyrtarë të lartë e kanë për obligim të deklarojnë konflikt interesit, ne do t'i ofrojmë mbështetje ministrisë, por dhe gjitha institucionet dhe tash i kemi mbështetje, por kjo është një iniciativë ku për herë të parë, para se bëhet një komision, një komitet ose si do quni, ministria në këtë ratë ministri ka vendosë që ta ftojë agjencinë dhe të ndihmojnë. Kjo është diçka që është për të vlerësuar, sepse edhe ligji mbi parandalimin dhe konflikt interesit thotë kështu që duhet të nalet konfliktin interesit në bërim që mos të ketë pasoja, sepse atëherë në rase hasë do të ketë pasoja kundërvojtë, në disa rase mund të ketë pasoja penale.